Zidin tani ki tuştri. Yeten şifrat, dü, katër, gjasht, tet. Sa numra dëshifrove mu të formohen me to? Pra, atëre kemi këto shifra. 2, 4, 6, 8. Dhe me këto shifra duhet të formojmë numra dëshifrove. Dhe kërkohet sa të tila do të formohen. Për shembë, një numër dëshifrove është kë, 24, marim këte dhe këte. Një tjetër mund tjetër kë, 28, par marim këte dhe këte, për shembë, 28. E shumë e radhe, një tjetër mund tjetër marim 62, 62, ja, njithë këta janë numra dëshifrore, edhe të tjerë mund të formohen. Ne u shqivirë kohën sa të tjilë. Atëre me projmë në këtë mënyrë. Me një tabele kësu me dy kutia. Edhe në kutin e parë të tabeles vendojmë, në kutin e parë mund të vendosim ose 200, ose 4, ose 6, ose 8, në? Pra të formojmë numrat dëshifrorë. Pra numrat dëshifrorë në vend parë ose do kemë 200, ose do kemë 4, ose 6, ose 8. Pra sa mundësi kemi për të vendosur në vend parë? Atëre kemi 4 mundësi. 4 mundësi. 1, 2, 3, 4. Tani, po në vend të dytë, po edhe në vend të dytë kemi 4 mundësi, sepse ne mund të, atë që e vendosim në vend të parë, mund të vendosim prapë në vend të dytë. Për shembull, një numër dy shifror me këto shifra mund të jetë 22. Do më dhe që kjo përshë, prapë, 4 mundësi dhe këtu, atëherë në basë parimi shumëzimit, kemi 4 erë 4. Mbranës 16, pra gjithësi formojmë 16 numrat dyshifrorë. Nëse ushtrimi do nga kërkonte sa numrat dyshifrorë mund të formojmë me to, pa përsëritje në shifrave, nëse do nga theksoj e kjo fjalla, pa përsëritje në shifrave, atëre do të veprojmë kështu. Do venim pa belën, me dy kutia, në vend të parë të ashtë prapë kemi 4 mundësi, se në vend të parë do të vendose njëra nga shifra 2, 4, 6, 8, 4 mundësi. Në vend të dytë do kemi 3 mundësi tani, sepse shifra që vendose në vend të parë nuk do të vendose në vend të dytë, sepse kërkohet tani që pa përsëritjen e shifra. Kështu që në vend të dytë kemi 3 mundësi. Atëherë në bazë parimi të shumëzimit, 4 herë 3, 4 herë 3, orës me 12. Pra, këtu në këtë grupë, thamë, futen edhe ato që përsëritja e shifrat, si 22, 24, 66, kurse këtu në këtë grupin tjetër, janë numra dy shifrorë, por shifrat nuk përsëriten. Pra, nuk bëjnë pjesë këta, 22, 24, 88, e kështu në rrallë. Mirë. Ka që keshim edhe në lidhje me këtë ushtrim. Nëse jo përqenë këto mënyrë zgjidhje të këtyre ushtrimeve, mund të bëni subscribe për të parë edhe video të tjera të kësaj natyre.